Shyhretja rregullon flokët e bëhet si kukull për ditëlindjen e nënës së saj. Shyhretja rregullohet në mënyrën më të mirë për ditëlindjen e nënës. Shyhretja e behluli gjithmonë duket bukur dhe nuk ua lëshon rrugën vajzave të reja. Ajo, për ndjekësit, nuk ndalet duke publikuar momentet e bukura nga jeta e saj, ku shfaq lumturinë që përjeton. Sot, bashkë me personin më të rëndësishëm, nënën e saj, këngëtarja ka shkruar fjalët më të mira. Por, vëmendje merr edhe vetë Shyhretja me rregullimin perfekt që ka bërë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.